Do të bisedoj me një nga profesionistet më të apasionuara në Shqipëri, me sommelieren Entela Cenko, por këtë herë në një rrëfim në vetë të parë. Kur jeta na vendos për para sfidave apo për para vështirësive, ne jemi njerëz të ndryshëm dhe reagojmë ndryshe. Kur Entela mësoj për sëmundjen e nënës së saj, nuk e besoj gjithçka në dorën e mjekve apo të profesionistëve të tjerë, por ajo filloi të thellohej vetë. Nëna u diagnostikua me Alzheimer dhe Entela aq shumë informacion të detajuar mori, sa që krijoi një dietë, një regjim ushqimor engas për të. Entela, mirë se vjen. Mirë se u gjeta, faleminderit. A ka një ngarkesë më të madhe emocionale kur flet në veten e parë, veçanërisht për sëmundjen e nënës tënde? Sigurisht, unë e kam një pjesë shumë të rënduar dhe personalisht, sepse çdo ditë merrem me të, por që është sa emocione është, por aq edhe e bukur është kur flet për nënën, sigurisht. Si është zonja Vjollca tani? Mirë, mirë, mundohet të jetë mirë, faleminderit, shumë faleminderit. Para sa kohësh, nëna jote u diagnostikua me Alzheimer nga profesionistët? Në fakt, rreth vitit 2019, fillimi vitit 2019, ishte, në fakt, futet në familjen e Alzheimerit, por nuk është Alzheimer, Alzheimer. Ajo ka punuar me një punë që ka pasur me kimikate toksike, dhe ka qenë në teknologi lëkure dhe pëlqerie, dhe vetë sëmundja ka degraduar në të pjesë, sepse futet në familjen e Alzheimerit, si me thënë. Se vetë edhe mjekët nuk mund ta zbulojnë dhe nëse dymet kërkimore që është futur në këto lloj familje. Cilat ishin ato simptomat e para që ju orientuan? Humbja e memorjes, po jo memorje të largët, do me thonë, nuk është se ajo, më thonë, kishte një humbje memorje të përdiqme, do me thonë, të momentit, ose para dy orve, por shumë të kontroluar. Do të thotë që ajo kur nuk mori që të dilte në balkon, ajo kur nuk mori që të hikte, të hapte derën dhe të largoheshe, nuk shkoj në kuzhinë të merrte një thikë që mund të bënte një veprim. Do të thonë shumë e kontrolluar, sepse dhe vetë sëmundja është e pazbuluar, nuk mund të them që kjo sëmundje është e zbuluar në sistemet neurologjike që truri konfortohet. Truri është, do të thonë në gjithë botën, nëse çdo gjë është klonuar, vetëm truri nuk klonohet. Pra gati-gati simptomat e saj të fillimit mund të ngatroheshin edhe me një humbje kujtese që mund t'ja atashoshe dhe moshës. Po, dhe nga kesës. Jo, për moshën ajo ishte shumë e re, sepse një njëri ishte super aktiv, sa që të gjithë edhe komshit edhe njerëzit të arfë, thoshin si ka mundësi që mami arriti në këtë pjesë, dhe kur ajo u smur, ajo hecë të shkonte për ditë nga liqeni, sepse kishte një nivel, e kuptonte që nuk ishte mirë dhe e thonte që unë nuk e ndjej veten mirë, ishte shumë e përgjeshme për atë që bënte. Por më pas filloi dhe të ngarkoheshe shumë mirë, shumë keq. Pastaj kur erdhi pjesa e situatës së Covidit, pastaj që ne u mbyllëm aty, pastaj që pata edhe goditjen më të rëndë. Dhe një ndër fatkeqësit, nëse mund ta quajmë kështu, të kësaj sëmundjeve është që mund të ketë një degradim në një kohë shumë të shpejtë. Shumë, një nga ndikimet që ka pësuar është edhe nga pjesa e, si mund të them, e vaksinës së Covidit. Ishte një gabim që unë e bëra dhe nuk më falet. Nga studimet që kam bërë dhe me mjekët që kam diskutuar, është sepse ajo vaksina ja ka shpituar shumë shpejt së mundjen që ka. Ja kanë zirë në pa. Me qëta to, unë mundohem që ta mbaj shumë mirë në linjë me regjimin që bëj, me studimet që kam bërë dhe që më kam ndihmuar, dhe studimet kërkimore që kam bërë dhe në Romë, dhe në Londër, dhe në Amerikë, por që është shumë e vështirë. Dhe çfarë ndodhi në atë periudhën e pandemisë, kur ti ishe në shtëpi, me mamin? Një ditë kishim dalë dhe ajo humbi. Më thonë, hiku, jo se humbi, ajo hikum. Dhe shkoj të, më thënë, e kishte marrë mallin nga që ne nuk dilim dhe ishte koha e kërë, shkoj për të takuar një nga familjarët e mi. Dhe mori rrugën nga aty ku jemi neve, Komuna Parisit, dhe ishte Shkolla Bashkuar, dhe ne nuk e gjenim, por shumë e vetëdijshme, sa që e gjetëm. Dhe falë, faktikisht, edhe Balkan Webi, sepse ato i bëra dhe lajmërimin që unë e rigjeta nënën ato momente,
Dhe më pas ajo e ndërgjeshme filloi dhe të dilte vetëm me mua dhe rrinte me mua. Domethënë u përkushtova sepse edhe ishte edhe situata e Covidit. Më pas kur u hapon unë i bëra unë, domethënë me tim vlla, domethënë që ne e shqyrtuam, arritëm t'i bënim një vaksinë. Mm-hmm. Pastaj në vaksinën e dytë ajo mori goditjen edhe pati dy vdekje klinike mbas vaksinës, që pati para një vështirësi shumë të madhe në personalisht edhe vet. Kur fillove të kërkoje, të thelloheshe në informacion për sëmundjen e Alzheimerit? Kisha kohë në fakt, sepse imat ka ndruar jetë nga një sëmundje shumë rrallë, amitrofik lateral skleroz, që i vdisin qelizat në shtyllën kurrizore. Kjo është një sëmundje shumë e rrallë në botë, dhe fati i tij ishte dhe kam studiuar kush nga personat e kishte këtë sëmundje në vitin 2009, dhe zbulova që ishin 3-4 veta në botë që kishin këtë sëmundje. Dhe një nga personat që kishte këtë sëmundje ishte në Tajland dhe arrita të kisha një komunikim me të dhe ai ushqeheshe vetëm me algat e ujit të ëmbël të që është spirulina. Dhe aty pastaj zbulova dhe spirulinë që në vitet 2020 mbas 2020 është e njohur në Shqipëri. Po. Sepse bota e ka përdorur spirulinën shumë kohë më përpara si ushqim dhe superfood për pjesën e u vendose në komunikim me këtë person. Po. Imat ndroi jetë, domethënë, kurse ai rreth, domethënë mund të ketë qenë pak më në moshë se Imat, ai mund të ketë ndruar jetë mbas 10 vjetëve, sepse gjithë jetën ai kishte përdorur një lloj regjimi ushqimor perfekt. Dhe mësove për algën spirulina, ndërkohë si vendose që të mos e lije vetëm në dorë të mjekëve, por të krijoje një regjim të mirëfillt ushqimor. Duke kontaktuar, duke biseduar, duke shkruar edhe email edhe me gjithë mjekët e theku, sepse un kam një mbështetje nga mjekët në Shqipëri, por studimet e trurit nuk mund t'i si ka realizuar as kërkush, pavarësisht se janë hedhur hipoteza që ka një medikament ose një, do të thonë ende nuk është realizuar asgjë. Do të thonë memoria është shumë delikate për ta trajtuar. Dhe duke i bërë disa analiza me laboratorët, shikoja edhe mungesat që kishte IMM në gjithë ciklin e saj të jetës. Dhe aty fillova të bëja kombinimet e ushqimeve. Kush i bënte dëm? Kush protein, për shembull, gluteni i bënte dëm? Laktoza kishte një lloj ndikimi në këtë pjesë? Yndyra e mirë. Kush është yndyra e mirë? Sepse truri jon është nga 60 deri në 80% yndyrë. Pse ne Europa ka probleme neurologjike? Sepse filloi dhe të reduktoi yndyrën. Kurse Arabia dhe pjesa tjetër nuk ka probleme me sëmundjet neurologjike. Në studimet kërkimore të gjithë spitaleve ose kanë një lloj, domethënë, intelekti të tillë. Pse? Kur themi ne më përpara dhe prindëritar përdonin një sallo deri. Po. Ajo shkrihesh edhe yndyra e keqe, ajo shkrihesh edhe ngelesh ajo e mira. Ajo e mira është një ndikim shumë i madh për trurin tonë. Dhe truri pastaj fillon edhe shpërndan gjithë sistemin e organeve, se kjo është. Dhe unë mundova. Pra, baza e ushqyerjes së nënës tënde gjatë kësaj periudhe janë yndyrnat e mira, yndyrnat e shëndetshme. E shëndetshme. Dhe përdor ke përjashtuar plotësisht brumrat apo po karbohidratet janë kështu. Karbohidratet nivel edhe zero, nuk kam fare ndikime të zero, zero. Përdor ndonjëherë se më sheqer frutat, ose sheqerin e arës së kokosit, që ka shumë pak me nivel, që është nivelin, ose stevian, që është ajo lulja me nivelin më të lartë të sheqerit, përdor atë. Të mbërsues natural. Mbërsues natural. Pjesa artificiale nuk ka fare ndikim të karbohidratet, njerë janë nivel zero. Vetëm orizin, që është dhe orizi i presuar, që është pa gluten edhe nuk ka ndikim fare në lidhje me, sepse truri vetë absorbon këto lloj nivelesh. Dhe kjo dietë që unë kam realizuar i ka rezultuar shumë mirë. Nuk pëson ato tiket e vdekjes klinike, sepse këtu është ajo përballja. Je konsultuar me profesionistë të tjerë? Çfarë ta dha këtë guximin dhe besimin se mund t'ja dilje vetë, mund t'a krijoje vetë ti atë regjimin ushqimor që i duhej nënës tënde me Alzheimer? Shkoj, jam konsultuar me shumë me nutricient, kam dhe mjekët e mia që janë nutriciente me mjek të pjesës së gastronomisë, sepse ka lidhje shumë edhe jashtë, por studimet që unë bëj kërkimore, studimet e mia, tani jam dhe një master që jam dhe për ushqimet këtu në Shqipëri, për gastronomi, jam një master shkencor edhe për studimet kërkimore. Madje me një nga profesorët do bëjmë një studim kërkimor për produktet shqiptare, do jetë për sëmundjet neurologjike, gjithmonë këtu jam.
duke pra, unis... ti e ke quar në një nivel tjetër, e nise si diçka që të lindi si një nevoj emergjente për të ndihmuar me njëherë në nënën tënde dhe tani po e kthen këtë në një specialitet. Sepse shoh që ka filluar me një hap shumë të madh të sëmundjes neurologjike, domethënë të më fal sepse edhe emocionon në spital është e tmerrshme. Edhe të rinjt kanë filluar probleme me humbjen e kujtesës dhe kanë shumë probleme ose shumë edhe nga amiket e mia, për shembull kanë një marrje mendsh që nuk e kuptojnë se nga se vjen, shkojnë bëjnë analiza dhe kështu janë shumë probleme që mund të ndikojnë. Dhe të gjitha studimet, të gjitha kërkimet kalojnë vetëm tek ushqimi. Domethënë ajo ne çka ne ushqemi është trupi jon që neve na e ai tregon. Po më tregoje se ke biseduar me profesioniste të ndryshme, ndërkohë edhe vetje duke realizuar masterin, çfarë ta dha guximin dhe bindjen që po, doja dal, do ta bëj ashtu siç duhet. E ke parasysh brun kur ndonjëherë thua që po, kur thua që unë kam të humbur. E kupton? Sepse se edhe emocionore kur gjithë të mthirë thotë se çfarë bën kështu? Ju ti e di që smundja do degradoj, pse e mban në këtë lloj niveli, pse e mban? Edhe i them, unë shpinë kam plot. Më thonë, si nëna nuk ka. Dhe të gjithë thoshin që, ose edhe më thonë tani, çfarë po bën, e kupton, unë them që e kam luftën me veten. E kam luftën me veten sepse dua që deri kur ajo të kuptoj që unë jam me të, sepse ajo e kupton që unë jam me të. Ajo është çdo moment me mua, në gëzime, në lëndime, në trishtime. Më shikon në sy dhe çaj unë që andhe ajo, sepse ajo e kupton. Se ne kemi gjuhën me njëra tjetën të syve. Nuk është se ajo është e pavedishme. Më thënë, ajo është e vedishme për gjërat që i bëj unë, dhe është një gjë e jashtëzakonshme. Kështu që unë do ta bëj deri në ditën e fundit për të. As se diskutoj fare. A kishte një moment që ty të dha shumë shpresë dhe besim se po e bëj ashtu siç duhet? Po, kam cila ishte ajo situata? Kam përdorur, po, para një viti kam përdorur disa vajra esencial që janë, po në kombinimet e tyre tani po bëj një studim me to. Arrita që t'i sjellja pak të fliste pak. Domethënë kordat filluan të lëviznin dhe tani kam filluar në atë nivelin e saj që nëse ndodh në një gjë ose ndodhet ose ka në një problem, sepse ajo është tetraplegjike, nuk hecë, nuk flet, ajo fillon dhe më bën një zë kështu, bën një tingull, që fillon dhe më tregon. Kjo është një ndikim shumë i madh që unë po i përdor një cikël shumë të mirë vajrës esencial që i përdor. Dhe tani po bëj këtë studimin nga cilat vajra kësaj diete që po i bëj i ka bërë shumë mirë. Është një ndër frikrat më të mëdha që ke, se nëna jote nuk do të të njohë. Ka persona që më shohin tani nuk... dhe e përjetojnë këtë situatë në shtëpitë e tyre ku prindrit nuk njohin fëmijët. Unë them shpesh edhe nga profesioni që ne kemi. Do më thëmë për somelierët. Po. Aromat. Pavarësi se nëna edhe babai, s'ka rëndësi, familjarët nuk të njohin, është gjuha e trupit që të njeh. Edhe unë them, në asnjë moment që fëmia të ndihet keq, nëna nuk e njeh ose nuk i tha emrin, më thënë që ka, ose ka, dhe është një gjë që nëna ose prindi e ka në shpirt. Më thënë, prekja e trupit është ajo që unë them që jep dhe transmeton. Pavarësisht se nuk e shpreh, unë them që nuk e harron asnjëherë. Është kush e ka përjetuar nënën, është fëmia, është si fëmia që nëna me fëmin ka dhe fëmia e kupton që ku e ka nënën dhe ku e ka gjirin, ku do pi, ashtu është edhe nëna ndaj fëmijës që do ta kuptoj se ajo është afër me të. Dhe unë them që deri në momentet e fundit të çdo kujt, njeriu e ndjen atë që është afër, sidomos fëmin ose dikë bashortin ose bashorte. Unë kështu e ndjej. A ka patur regrese gjatë këtyre viteve? Që ty të kanë shqetësuar? Po, po, sigurisht. Shiko, truri, sepse po të futem në studimet e trurit, truri ka një ndikim të jashtëzakonshëm në trupin e njeriut. Ka momente që mund të ketë një tension, një presion gjaku, sepse për shumë faktor, sepse nuk lëviz. Po. Dhe mund t'i bëj një goditje. Mund të ketë një dhimbje të gjymtyrëve që nuk ecën sepse ka probleme me gjymtyrët. Ajo nuk është se nuk i ndjen këmbët, këmbët i ndjen, po truri i saj nuk i jep komand, nuk ka fuqi, është e pafuqishme. Do të thonë është dobësuar, është e dobët, por është ajo ndikimi që në rastin se un kur i bëj dush ose do të thonë këtu e shikoj dhe filloj dhe i bëj një trajtim për fytyrën, për në të pres flokët ose i lyeset i flokët e gjitha, ajo fillon dhe qeshet dhe qelet. Dhe gjithë ditët
që unë ja bëj këtë gjë, është ajo ka një lumturi të jashtëzakonshme. Dhe ja bëj tani çdo mëngjes. Që ditën ajo ta ketë. Si kujdesesh për të, Antela? Në përgatit manikyr vetë, i bën bërën dhe kam konan, atë konan e famshme. Naturale. Kurse, atë manikyrin e kam pak të vështirë me atë dyljentin e dikurshëm, kështu se janë kështu. Filloj dhe abim me një buskuq, por dhe buskuqi ka kimikat. Më mundohem shumë, sepse ajo i shikon. Gisht atë kremrat, i kam bërë me një mikën time, me Djolën, që është edhe Djola që bën, se tani e kemi edhe në një reality show. Edhe njohin të gjithë. Dhe mundohem me pje këto produktet që janë organike, që ta mbaj, sepse dhe sigurisht edhe ushimin, kështu ja siguroj, organik. E ke të vështirë që të gjesh atë çka të duhet? Shumë të vështirë kam, shumë të vështirë kam. Mundohem 80%. Ajo që ka kujdese më shumë, mos të ja kontaminoj ushimin, do më dhe në që sot të ja përdor super, unë asë njëherë nuk e nxjerr nga të nxjerrja që kam e vakum, asë njëherë nuk ja fusë në frigorifer, asë njëherë, nuk flasë asë njëherë kërja e ushjej, sepse spërkla të kalojnë të ushimi sa, dhe edhe procesin e bluares nuk e bëj me metal, sepse ka, do më thënë, kontaminim, kam marrë një pluar si shumë të mirë që ma kanë siguruar nga jashtë, do më thonë kujdesem që edhe për plasjet e kontaminimeve mos t'i kem, sepse trurit të absorboj. Dhe një gjë tjetër në shtëpi, në familje, kam aparatin e ozonit që pastroj aerin nga bakterit dhe viruset në shtëpi. Do më thonë gjithë të studime i kam bërë sepse më ka lindur nevoja. Sepse vetë ambientin në familje ne kemi këto përballjet e... E pa evitushme, është e pa mundur që të qëndrosh... Dhe besoj duhet jetë një sfide madhe dhe shumë e vështirë që të qëndrosh sterile në çdo moment për të mos kontaminuar asgjë. Nuk ekziston sterilizimi, por mundohem të paktën 80% të... është shumë e rëndësishme dhe mund ta them edhe për tërë pjesa e kontaminimit. Përplasja e... sepse mikroorganizmat rriten në çdo lloj momenti dhe aty nuk dim se çfarë ndikimi ka. Se bakteriet pastaj fillojnë dhe shumohen, kemi shumë probleme. Sepse njeriu i përfis në mënyrë të jashtëzakonshme, ne kalojmë te keqja sot e mirë. Unë nuk do doja që të krijojmë një ide të gabuar apo të japim një informacion që nuk qëndron për persona të tjerë, megjithatë, sipas studimeve që ti ke bërë deri tani, cilat janë ato ushqime që ndihmojnë trurin e njeriu? Se ndoshta në këtë mënyrë ju vim në ndihmë edhe personave të tjerë që kanë antarë të familjes disa... se përballen me këtë sëmundje. Një nga produktet që unë përdor në mëngjes që ime më ka biskotat e orizit që janë të presuara, që janë pa laktozë, domethënë. Kosin e sojës që e bëj vetë, domethënë gjithë fermentimin e arrit ta bëj vetë, marr kam arritur të bëj një fermentim të tillë të kosit. Avokaton, yndyrën e mirë, por jo avokaton jeshile që është kjo, një avokado që është mes të kuqes dhe të zezës. Mundohem organike. Sepse cila është diferenca? Sepse është organike. Ajo është organike, po. Në momenti që ajo fillon edhe kalbet, ato nuk duhet ta përdorim, sepse janë krijuar mikroorganizmat. Ne për shkak të kostos edhe mund ta nuk përdoret. Më pas, domethënë kjo është pjesa e mëngjesit, domethënë. Ose në erë në mëngjes, për t'ja ndryshuar pjesën e, përdor dy kokra vez, proteinë e pastër që është jo shumë të zjera, prap me kos soje, gjithmonë me kos soje, dhe mi biskotat, jo orizi që janë pa gluten, do më dhënë janë disa biskotat që janë me mielin e bajames. Do më dhënë gjithmonë kjo është një ndikim shumë mirë, sepse bajamja ka një ndyrë, por nuk e ka si ara, do më dhënë ka një ndyrë të mirë, sepse vaj bajames ndikon edhe në pjesën e kozmetikës që neve kemi përdorim edhe për kremrat. Ndyrat që... shtazore i ke evituar plotësisht, gjithashtu, apo jo? Jo 100%. Nga pjesët e shtazores, ose pjesën e ose mishit, unë përdor komplet familjen omega-3 të peshkut blu, që është pjesa e acugeve... Peshqit e vegjël. Peshqit e vegjël, sardenja edhe kjo... Sardelet edhe toni. Po toni në nivelin jo kur është me hekur, sepse ka metalin shumë të rënd të hekurin në trup. Dhe duhet me periudha, sepse edhe toni është me periudha, por toni i vënditon në një familje blu. Dhe duhet të kaloj me ndyrën e mirë tek pula e detit ose gjeli i detit. Ose rosat rritura në ferm, jo në ferm që të mbyllurat jashtë. Në natyrë. Pse? Sepse rosa ka një ndyrë shumë të mirë në lidhje me pjesën e trurit.
Për shumë, po të marim pulat e fushës, kanë një ndikim jo shumë të mirë. Pse se kolagenin e ka pula e detit edhe gjeli i detit. Pulat e fushës nuk kanë nivel të lartë kolageni. Më dhënë, kolageni bën, e kupton, në lidhje me... Se për shdo gjë është cikël. Po. Dhe pastaj përdor edhe këto vitaminat, suplementet që kam arritur ti siguroj në Holland, në Holland Beret, që është një nga kompanitë më të mëdha organike, që është MCN-ja ose ekstrakti i vajit të kokosit. Janë disa produkte shumë strong për yndyrën e mirë. Gjatë gjithë kësaj sfide, cili ka qenë momenti më i vështirë për ty? Nga këto vitet, viti i ri që nuk më thot gëzuar. Më falni. Dhe më vjen shumë keq që dëgjoj lart e poshtë që i lejnë njerëzit, nënat, prindrit i lejnë, sepse mundësit. Çdo kush nuk ka mundësi, edhe unë nuk kam mundësi, edhe unë profesionin, jetën, e kam të vështirë ta ata ushtroj, por në radhë të parë kam nënën edhe në djallë shkofshin të tjerat të paktën të kema të dhe ta jetoj në çdo lloj momenti. Kam respekt për dhimbjen tënde dhe mënyrën si e përballon. Edhe të falenderoj shumë për mesazhin e fortë që përcolle sot. Faleminderit. Nëna jote është me shumë fat. Dhe besoj se ajo e di këtë gjë. Edhe ti, edhe unë jam si pas asaj që na tregove, e ndjen, edhe përmes syve të saj e përcjell këtë gjë që është me fat që ka një vajzë si Antela. Faleminderit, dashur. Faleminderit shumë. Duhet të përshëndetemi këtu, takohemi nesër sërish në Vilën 24. Miropafshim. Ajte të përshëndetemi.